E kemi nisur kështu, shikues të dashur, pjesën e dytë të emisionit e Djela Vlen me muzikën më të bukur që veshët din me ndëgju ndoshta kohëve të fundit dhe gjithmonë në përgjithësi me muzikën jazz të performuar nga Donika Dogolli, një artiste e shkëlqyer dhe gjithashtu një kitarist siç është Driton Bejta. Përshëndetje, mirë se erdhët në e Djela Vlen. Është gjithmonë kënaqësi që të kemë në studio artist si ju. Sidomos të performoni edhe ta nisim intervistën në këtë mënyrë si që nisëm ne. Faleminderit, ndjenjë mirë me kënë këtu. 30 prilli është dita botërore e jazzit. Ne do të flasim këtu në pak minuta për jazzin në Kosovë, për edukimin rreth jazzit e gjithçka tjetër, sepse ju jeni normalisht edhe ligjërues, e do doja të marim pak informacione rreth kësaj rrime muzikore. Kjo ke pytje? Po, kjo është pytje, po. është një farë loj pytje, se unë zakonisht pytje kështu direkt nuk bëj. E kemi si bashk bisedim, pra ndaj. Po. Ok, dita ndërkëmtare e gjezit vonë është caktu nga një ambasadori i vullnetit mirë që është Herbie Hancock. Me UNESCO, me propozimin UNESCO, së mandej edhe këshilli i Kombet e Bashkuara kanë aprovu. Po. Dikon për vitit 2011 ka fillu me u festu si dita ndërkombëtare e jazzit. E zakonisht në atë me 30 prill, domethënë, mohon koncerte rreth botës, në vende të ndryshme. Fillimet kanë qenë një majt një koncert me në udhëhecur nga Herbie Hancock. Dhe, që më thonë, është bo live streaming në këtë botën. Po. Ka fillu në Paris edhe në New York me Sam Mindman, mandej në 2013 në Istanbul. E kështu më radhë disa vende, po tash prej pandemisë e ka fillu me majtë online. Tash nuk matë një koncert, një event, që më thonë, për këtë botën, po në vendet nërëshme, bon, paralelisht po. Vendet nërëshme, për meshe nuk e ditë. Do më thonë, me qënë se është edhe online, është ndoshta mënyrë matë shpejt mundën me organizu krejtë dhe me po, performu. Pandemija se duke dhe bonit vetë, në amësaj me punu online. Në amësaj me punu online, po definitivisht ndoshta tashmë që ka kalu, apo kuptonë, po, është pak ma thjesht jemi mësu tashmë më duke ta. Me sajë, po është mu pëlqej ideja se tashmë mundët si cili vend me regjistru atë eventin, nëse dal me shenu, për shembull, vendin tonë, nëse dojmë na me shenu, me kon pjesë qësoj që ti organizimi. Po. Atër, automatikisht, nëse dal mundsh me bo edhe live streaming, me shumë me thonë, këtë botën me u shiku, edhe me një kosisht edhe me shiku tjetë, edhe që kjo është, me thonë, në këtë mirë, po shenuat këtë ditë. Donika, flasim pak edhe me Donikën, një këngëtare jashtëzakonshme, një zë i mrekullueshëm, do të thoja, që i përshtatet jashtëzakonisht shumë muzikës jazz. Do doja të di pak rreth kësaj për zgjedhje muzikore që e ke bo për vete. Kom fillu me këndu faktikisht qysh prej fëmi, në moshë të hashme kështu. Po me jazz kom fillu me u përshin, është ta pak ma shumë këtë rrymë, në fakultet me profën Driton. Në vitin e tretë kemi pas si lanë zgjedhore me e marë, edhe më ka shku mendja me zgjedhë këtë lanë, përshkak se edhe ma herët kur e kom ndëgju këtë lojë muzikës, e kom pa që po më afrën diçka me këtë rrymë, edhe masa një veç kur e ku marrë edhe vesh që është edhe si lëndë zgjedhore në fakultet, ashtu i hëngëzu, e ku më zgjedhë lëndën, edhe masa një e ku më pa që veç po njëna rahat në që të rrymë ma shumë. Sigurisht për kruajën e ke pas nga profesori Dritoni, cili të ka shtyrë edhe ma shumë, rreth vendosi shtu të mamë që t'jesh këngëtare. Po, profa, së tash, më thëtë gjithmonë me i thonë kolikë, së tash... Së është profa. Po. Tash më bëjë muzikë bashkë. Profesorët e mirë, gjithmonë thonë, nuk jemi profa, nuk jemi profesori, po jemi kolegë edhe miqë, edhe jemi shokë. Po, që ashtu, është
ka qenë edhe atëherë shumë i ofert, sa i përket me... me na liru njëve, me eksploru në këtë rrymë pak ma shumë. Edhe po, dhe më thanë, qashtu ka fillu, edhe... Tash më jeni kolegë edhe performoni në klubet Prishtinës, të cilat janë të stërmbushura me ata që duan muzikën jazz. Sa janë të interesuar të rind për këtë loj muzike? Së përgëzaj me thonë prof, se të dritanë. Në faktën edhe studentat gjithmonë i thëmë, thyrëm një nemen. Dritanë, okej. Po, nga respekti i madhë, pastaj që është përbalë një personi, të detyronë që thrasësh në vejnë. Jo, respekti i botë me punë. Unë kom studionë në Suedi, kom jetu atje në 20 vjetë. Edhe atje në nemen i kemi thyrë, të me thonë, që më thonë si profesorat. Kështu që nuk... Nuk që peshë, diqka jo. Më këthujte pyjtja, na... Qëditësht Prishtina gjithmonë e ka dorë gjezë. Unë edhe i ri, kërë kam qenë, një prej asaj gjeneratës parë, kërë rizë është hopë, kërë një kafe që të jam një gjezë ka pasë. E kemi ngu, kemi lip kaseta, kemi... Kërë gjithmonë një koreshtje me dorë. Prishtina e ka dorë gjithmonë, ka edhe shumë ko për para të muzikë. Rrëmesht edhe sot rinia e dojnë, vinë, kur ki parasysh që s'kemi një edukim muzikor, du më thonë, gjezi nuk është pjesë e shkollimit. Dhe përgjësi jemi shumë mirë kur të këshësh me gjez, jemi një veni vogël, nuk është që kemi një tradit madhe, du më thonë, trashigume. Të pas parasysh edhe që kjo ona formale, dhe më thonë, edukimit muzikor nuk e ka në sistem. E që duhet me reformu, se kanë betë, së më thonë, mërapa me kurikulla dhe me metodologi. Ta shpo e shone, në sinë se po jam pjesë e mësim dhonjes, në publik ashtu edhe në ABO. Unë shpesh të thonë, mi pas punë tjera, si shikimin me muzikë, ishim konë shumë më mirë. Në muzikë që ndrojmë mjaftë mirë. Mjaftë mirë, po. Po, kështu që... Dijet, Kosovarët në përgjithësimë, muzikë janë... Në gjitha stilet, jo veç... Në top, për gjitha stilet e kam fjallën. Sa kemi këngëtar jazz të mirë në Kosovë, përveç Donikës? Po... Si vlerësën? A dëqysh, nuk e di shka me thonë, me qenë se të... Shkollë umë si me diplomë, që me thonë, si jazz këngëtare, apo s'këngëtare, nuk e njën e njën. Po kemi talenta. Ok, Donikën e kemi pas edhe pjesë të shkollimit, mirë po ka pas edhe maherë që kemi punu me disa këngëtare. Ka qenë Jel Dita, Tarani shumë e talentume, Rona Nishliume, Ronën bashkëpunojme, kemi një duo... Rona djetë, po të reshtë agona, pra rritjet e saj. Tash këto, po mrej për këto vendoret, nuk së është që po mbjen men tash për momentin, mirë po... Shqipni ka diçka, është ato që kanë studiu jashtë Elina edhe Eda Zari, kam po diçka, ka levizë dhe ka... Nuk është kesë. Po, është e pëlqyshme. Donika, ju keni publikuar një këngë, që është një këngë mjaftë veçantë dhe kemi rastin të shohim në YouTube, që tekstin edhe muziken e ke bërë vetë. Po. Dhe më thonë, ajo këngë është lansuar kove të fundit dhe ku e inspiruar, si erdi diri tek publikimi i kësaj këngë? Qysh më herët kom shkru, i kom disa ideja në mendje kështu që najherë gjej ko edhe me i punu. Si punon për shambull, e kryon muzikën njëherë, pas taj tekstin, apo tekstin bashkë me muzikën? Më interesojnë këto... Kjo kanga që e kënë dëgju, kanga ndërko, ka ardhë njëherë muzika, masani... Tekste, po. Qashto është të ardhë kënga, po ndërko
ndërkohë dhe konga. Ndërkohë dhe konga. Po, qashtu ndërkohë është punu. Si është të ardhmen e kësaj muzike në Kosovë? E vetës në përgjithësi në Kosovë? Pytje pak e thellë. E shtira, po është e thellë, po. Për momentin, unë edhe japë mësim, unë kom kry edhe mësimdhënjen ose edukimin muzikor, japë edhe mësim në muzikë, unë pëlqen edhe mësimdhënja. Më thënë primare është kjo? Apo dytësor? Unë nuk isha me qujtë primare, se sekundare, është diçka që më pëlqen me ba, edhe me performu, është diçka që e pëlqej edhe Nina Mirë kur performoj, edhe kur do që vjen mundësia me ba njënën ose tjetërën, e shfrytëzoj qatë mundësi edhe... Jemi qartë, me jazz është probleme, mbjetu. Është e vërtet, është një zhanër, po. Kur thash ma herë që po ndëgjohet edhe ka, që me thonë edhe vullnet nga rinia me umarë dhe me ndëgjohet, dhëtë me kuptu që është një pjesë e vogël. Nuk është gjezi ma si muzike, shka qenë muzike popularizuar, muzike radiove dhe televizionit. Po do duhej të ishte popularizuar, sepse është qëtësi, kështu ta ma me shmetit. Po tash... Vitet 20-50 që ka qenë shumë i famë shumë. Pop music. Po tash i ka ra, po... Bot, që me thonë, kultivohet për njerëzë që e dojnë me pasion. Dhe të i pas për asysh këto, jemi të knasën edhe ndoshtë edhe më pak. Po du më ndërlidh me pytin që tha, tash nëse e ndran një iri, apo një ere që ka më marrë veç me këtë muzike dhe ka me zhvillu karierë, në regullë. Nuk... Jo, me jashtu andrat kërkujna. Po, pa tjetër, por përfitimet nuk janë ashtë ekstreme. E dim sa janë mundësit. Po, e vërtet, dhe që të doja të ishte shumë ma e famshme. Po, pa tjetër. Si kur njerëzit të dëgjonin jazz, do t'ishin më të qetë, nuk do t'ishin nervoz. Do t'ishte krejt ma ndrysha. Edhe pse ka jazz, jo është i ashpër edhe të... Ka, po gjithësi kjo e përgjithshmja është... Edhe ajo është përsia, më duke që është pak ma e letë, se sa disa kongë të tjera. Si është një të ardhmen e gjesit profesor në Kosovë? Me qënë se pyta Donikën për të ardhmen e saj si artiste në gjez. Ju të ardhmen e gjesit në Kosovë, si është një? Spari, me qënë se i takaj që taj sferës edukimit. Ato e shosh, me thonë, atë rrugën. Duhet me u institucionalizu kjo punë, duhet me u bo pjesë në kurikulave, sepse drejt tash, çdo gjë është e bazuar në muzikë klasike. Dhe se cili muzikant Kosovë që ka mësu diçka, e ka bo për vetë gjë që e ka mësu shkolla. Pavarësisht a kanë shkollë të muzikës apo jo. Qaj reformim duhet me u bo? Kjo reformim është i vështirë me u bo, sepse mësë pari lypë vullnet, lypë kuadro, edhe lypë kushtan. Kjo është një shtëtës kryesor që kishë mujtë me konë i shëshnis për me avancu punën e gjezët. Jo veç gjezët, po se gjezët është si bazë e muzikës popularizume. Aty hinë edhe shumë zhëndrë tjera, jashtë muzikës klasike edhe popullorës. Gjdo gjatë që është medes, në mes është si pasoj e gjezit. Kështu që investim në përmjet edukimit. Edhe ashtu, kër hedhët fara shumë herët në shkollë filore të mesme, e mandaj në nivel universitar, atër mund të kemi rezultate. E vërtet, e vërtet, pajtohem. Kisha knatësi shumë të veçanë që këtë ditë ta rikujtojmë 30 prillin si ditën botërore të gjazit me ju të dy, si artist, si domos me ju profesor. Është knatësi që t'ju kisha në studio dhe sukseset më të tjeshme. Përndirë, do shta me shtu edhe një një sërë. Po, pa tjetër. Është një festival gjatë verës si ma atash në Bulgarinë. A të reja të fundit që do t'i kemi për gjazë, okej? Edhe fundit, që të përmbyllën pak ma happy. Po, po, po. Edhe unë bashkëpunoj me Sheki Shefqet Hoxhën. Hoxhën, po. Basistin e njohër. Edhe kemi një band që bojë muzikë vitet të fundit.
Dunikin e kemi këtu, kështu që planifikojmë gjatë gushtit me marrë pjesë në gjatë festival që është një festival me renome ndërkombëtare. Po. Kështu që kjo është... Keni nisur përgatitjet si po shkojnë? Apo... Po, po, kemi fillu, momentalisht jemi me ato procedurat formalet që duhen për me për pjesëmarrje, po. Ngjarje, mirë po, kemi kohë deri në gusht edhe. Deri në gusht ka kohë. Na vetë kemi të përgatitur. Shpresoj që të shihemi edhe në gusht përsëri edhe pse jo të dëgjojmë nga diçka nga performanca që do të jetë edhe në festival. Atëherë faleminderit edhe një herë për pjesëmarrjen tuaj, ashtu siç kemi nisur me muzikë jazz, do doja që ta përfundojmë këtë intervistë edhe një herë me performancën nga Donika dhe Dritoni. Find you sweet dreams to put